Ne deri tash nuk kemi asnjë njohje nga asnjë vend I huaj, njohje të pavarësisë Kosovës. Nuk kemi asnjë inkuadrim në organizatat ndërkombëtare. Përveç aty në ku kemi qenë vëzhgues, antar vëzhgues, ku di unë. Nuk kemi proces të miratuar sa I përket liberalizimit të vizave. Nuk kemi rrugë të hapun për të futur në Këshillin e Evropës. Edhe pse po përmendet shumë. Pra, kjo është politika jashtë. E dyta, unë nuk kam pa, kemi 2-3 vizita të personaliteteve transishme dhe nuk kam parë ftesa për kryeministrin nga homologët e tij në Perëndim. Është takuar me kryeministrin e Norvegjisë. S'po përmendim, po mjede, apo shumë po duket me kryeministrin e Norvegjisë. Mirë, shumë mirë, Norvegjia është vend mik dhe është në vendet që une I respektoj shumë. Janë shumë ma liberal, ata nuk e kanë probleme. Kështu e kanë traditën e politikës tyne me pritje, po e kanë edhe dhondër në onën tjetër, kështu që po besoj që ka kalu mirë. Edhe ambasadori në Norvegjish këtu ka qëndrim të jashtëzakonshëm, krasu me të tjertë është, nuk është shumë me neve në kontakt, nuk është shumë diplomat, po shumë konkret dhe shumë pro Kosovës, dhe e falenderoj edhe Norvegjin, po edhe atë. Edhe që e ka prit kryeministin, unë jam mirë njohës, sepse duhet të duhej të gjitha vendet e bashkimit evropian me prit kryeministin e Kosovës. Gjithë duhet me arë në Kosovë.